Para se të filloj me videon, do juftoja të abonoheshit në kanalin ton Thënie për jetën dhe të klikoni si përzilës për të marrë njoftimet e videove tona më të reja. Faleminderit! Kuj do t'ja merrte mendja se duke përdorur fasule të zeza në këtë mënyrë do të kuronit këto sëmundje? Fasulet e zeza, bishtajore të pasur me lëndë ushqyese të pazëvendësueshme, duhet jenë pjesë e rregullt të regjimit tuaj ushqimor. Të pasur me fibër, folat, kalium dhe protein, fasulet e zeza u shpallën nga Komet e Bashkuara si ushqimi i vitit 2016. Por çfarë do të përfitoni nëse përdorni një filxhan me fasule të zeza të gatuara? Ju do të përfitoni 218 kalori, 14.5 gramë protein, 0.7 gramë yndyr, 40 gramë karbohidrate, 1 gramë sheqer, 16.6 gramë fibër, 5 mg hekur, 84 mg magnez, 259 mg fosfor, 739 mg kalium, 331 mg sodium, 1.3 mg zinc, 0.4 mg tiamin, 0.3 mg riboflavin, dhe do të përfitoni gjithashtu edhe folate. Përveç proteinave, fasulet e zeza ofrojnë shumë fibër të tërheqme, lëndë ushqyese që zvogëlojnë rrezikun e shumë sëmundjeve kronike dhe ju ndihmojnë të qëndroni të ngopur për një kohë më të gjatë. Ulin nivelin e kolesterolit dhe rrezikun e sëmundjeve kardiovaskulare, por shkaktojnë fryrje dhe kapslëk. Magnezi fasuleve të zeza luan një rol të rëndësishëm mbi 300 reaksione enzimatike në trup, duke përfshirë metabolizmin, por edhe është një mineral kyç për shëndetin e kockave gjithashtu. Lëkura e fasuleve të zeza, referuar si shtresa e farës, përmbajnë antioksidant ushqyes, që ndihmojnë nga dalsimin e plakjes dhe shmangjen e një rreziku të mundshëm ndaj sëmundjeve të ndryshme. Si pas specialistëve, fasulet e zeza gëzojnë shumë të mirë antioksiduese, më shumë se çdo lloj tjetër i fasulesh. Përfitimet shëndetësore të fasuleve të zeza janë nga më të ndryshme. Ato ju ndihmojnë të ndjeni më mirë. E konsideruar si super fasulja, vetëm një filxhan me fasule të zeza gjenden 15 gramë protein dhe 15 gramë fibër. Ky kombinim shërben për të mbrojtur dhe për të mbajtur më shumë energji dhe për të ndjerë më të ngopur. Sikur të mos mjafton të kjo, fasulet e zeza ndihmojnë edhe me metabolizimin e yndyrës. Kontrollon sheqerin në gjak. Fasulet e zeza përmbajnë nisështë rezistente, që kalon në përzorët tuaja dhe parandalon rritje në nivelit të sheqerin në gjak. Lufton sëmundjet e zemrës. Duke ullur kolesterolin, fasulet e zeza sigurojnë shëndetin e zemrës suaj falsasive të mëdha të fibrave të tërheqme që gjende në këto bishtajore. Me gjitha të edhe fasulet e zeza kanë arnën e tyre negative. Dhoj këtyre fasuleve mund të konsumuhet nga shumica e njerëzve, me përjashtim të personave që kanë probleme me tretjen, të cilat rrezikojnë gazra dhe fryrje për shkak të nivelit të lartë të fibrave. Po kështu përdorimi i tyre i shpeshtë ndalohet edhe për këdo që ka hipertension, si pasojë sasive të mëdha të natriumit, ose si një rrugë mesme sigurohet që përpara se të blini të jenë ato pa natrium dhe me natrium të reduktuar. Është e rëndësishme të konsumoni fasulet si duhet për të përfituar trupi juaj të gjitha vlerat e tyre. Fasulet janë shumë popullore në shumë kultura dhe janë një ushqim bazë në kuzhinat e ndryshme. E prezantuar për herë të parë në Europë në shekullin e 15 nga spanjollët, sot prodhuesit më të mëdhenj të fasuleve janë Brazili dhe India. Fasulet e zeza, ushqimet më egzotike që mbanë në formë peruanët dhe kolumbianët, e që e bën aq të dashur për amerikanët, tani po preferohet edhe nga të gjitha popujt. Kultura e futjes së fasuleve të zeza në ujë është e pranishme në shumë vende, dhe sipas dietologëve, kjo është një mënyrë për shtimin e përfitimeve të këto. Në Brazil, një vend që së bashku me Indinë, rrisin shumë fasule të zezë, më shumë se çdo vend tjetër në botë, fasulet zënë një vend të veçantë në rolin e tyre. Brazilianët hanë fasulet e zeza të paktën një herë në ditë. Studimet e fundit kanë dëshmuar se fasulet ulin riskun për diabetin e tipi 2, mbajnë larg sëmundjet kardiovaskulare dhe parandalojnë disa lloje të sëmundjeve. Proteina dhe fibrat kalojnë përmes traktit digestiv më ngadalë se ushqimet e tjera me sheqer.
rregullojnë nivelin e sheqerit në gjak dhe i bëjnë mirë zemrës. Fasulet e zeza duhet të ruhen në një enë të mbyllur, në ambient të freskët dhe të errët. Që të gatuhen më shpejt, vendosen në ujë një natë më përpara. Mesatarisht shqiptarët konsumojnë 5-6 kg për frymë në vit me fasule, duke kapërcyer të gjitha vendet e Bashkimit Evropian për nga niveli i konsumimit. Shqipëria renditet diku te vendet e 80-ta në botë për eksportimin e fasuleve. Mënyra më e mirë për të gatuar fasulet e zeza është të nxjerrja me presion. Ato janë një burim shumë i mirë i hekurit dhe përgatiten lehtë, sidomos kur i përdorni në tenxhere me presion. Fasulet e zeza përmbajnë acide yndyrore omega 3, që shpesh shërbejnë kundër plakjes dhe përmirësojnë shëndetin e zemrës. Fasulet e zeza janë të pasur me antioksidant, që ndodhen edhe te boronicat. Studime tregojnë se sa më të errët janë fasulet, aq më të larta është sasia e antioksidantëve. Dhe kjo në fakt vlen edhe për ushqimet e tjera, përfshirë orizin e zi, kumbullat e zeza, çokoladën e zezë, fiqet e tjera. Fasulet e zeza janë baza për shumë dieta në mbar botën, po ashtu janë një ushqim jo i shtrenjtë, pasi që përmbajnë preparate që ju ndihmojnë për të rënë nga pesha dhe përmirësojnë gjendjen tuaj. Fasulet e zeza shihen si një ushqim që ruajnë freskinë dhe energjinë, sidomos tek njerëzit, sidomos për femrat. Fasulet e zeza janë shumë të shëndetshme për grashtat xhana edhe për fetusin e tyre. Nga pikpamja e mjekësisë moderne, fasulet përmbajnë shumë aminoacide, kalcium dhe elementë të tjerë ushqyes, të cilat janë të domosdoshëm për detoksifikimin e organizmit dhe ulin i hipertensionit. Duke qenë se janë të pasur me proteinë, janë zëvendësues shumë i mirë për mishin në rast se jeni vegetarian. Fasulet janë shumë të pasur me nutrient esencial, ku një gotë me fasule të zeza përmban fibra, rreth 59.8% të dozave të rekomanduara për një ditë, protein, hekur, folat, magnez, mangan, gjithashtu përmban edhe fosfor, tripofan dhe vitaminat të grupit B1. Fibrat e tërheqme me të cilat janë të pasura fasulet të zeza, janë vërtet të rekomanduara për kolesterolin. Në fakt, studimet kanë vërtetuar se konsumimi fasuleve të zeza redukton nivelin e kolesterolit të keq, duke shtuar nivelin e kolesterolit të mirë. Fasulet po ashtu janë të pasur me fitonutrient, të cilat kanë cilësi shumë të mira dhe shumë të shëndetshme. Pasi ta dëgjonit këtë video, do ju ftoja t'i bëni like dhe ta shpërndani dhe atë në profilin tuaj, në mënyrë që t'i informohen dhe miqtë e tu. Fasulet janë një nga dhuratat më të mira të natyrës për njerëzin. Ato ka një profil të shëndetshëm ushqimor dhe përmbajnë shumë proteina. Nëse dikur përçmoheshin si një ushqimi të varfërve, sot lakmohen më së shumti falë vlerave të rëndësishme shëndetësore që ato përmbajnë. Shumica e këtyre bishtajoreve të rëndësishme ofrojnë vlera të ngjashme. Në këtë video do ju njohim me vlerat më të mira të fasuleve të kuqe dhe atyre të zeza. Fasulet e zeza, këto kokra me ngjyrë të errët, janë një burim i jashtëzakonshëm i proteinës. Ato përmbajnë fibër, antioksidant, vitamina dhe minerale. Fasulet e zeza mbrojnë organizmin nga inflamacioni, sëmundjet e zemrës, mbi pesha, diabeti dhe qelizat e dëmshme. Fasulet e zeza përmbajnë shumë fitoushqyes dhe flavonoide, që ndihmojnë kundër kolesterolit dhe inflamacionit. Ushqyesit e tyre përmirësojnë shëndetin kardiovaskular. Fasulet e zeza përmbajnë shumë fibër të tërheqme, që parandalon ataku në zemër dhe hemoragjin cerebrale. Falë fibrës, fasulet e zeza ndihmojnë shumë në përmirësimin e rëndësisë të cilësisë së jetës suaj. Fasulet e zeza janë një burim shumë i pasur me antioksidant mes bishtajoreve të ndryshme. Por cilat janë vlerat e fasuleve të kuqe? Fasulet e kuqe janë një burim i shkëlqyer i fibrës dietike. Ato përmirësojnë tretjen dhe funksionin e zorrëve, duke parandaluar konstipacionin. Fasulet e kuqe janë plot në ushqyes të nevojshëm për bakteriet e mira. Ato përmbajnë pak yndyrë dhe shumë protein, si rjedhoi ulin kolesterolin. Fasulet e kuqe përmbajnë edhe kalcium, magnez dhe kalium. Këto tre minerale janë kryesore në mbajtjen në kontroll të tensionit të gjakut. Falë përmbajtjes së lartë të fibrave, fasulet e kuqe janë ideale për rënje në peshë. Ato shuajnë urinë dhe ju mbajnë të ngopur për një kohë më të gjatë. Fasulet e kuqe janë të dobishme edhe kundër diabetit tipi 2.
Fibrat ngadalsojnë çlirimin e glukozës në gjak dhe parandalojnë sekretimin e insulinës. Pasi ta dëgjonit këtë video, do ju ftoja t'i bënit like dhe ta shpërndanit atë në profilin tuaj në mënyrë që t'i informohen dhe miqtë e tuaj.